Falem dire shumë, apë në tregoni emën e masuari? Unë jam Avni Shala. Një vllai i Haxhi Shalës. Apë në tregoni çysh ka ndodhur arrestimi i Haxhi sot? Arrestimi ka ndodhur në urtëhershëm të Haxhisit, pas kemi ditë kujo, unë kam shumë punë për dorë. Kanë më masalë në familje, kanë që kanë ardhur të marrë policia. Ai ka për Prishtinës, ka pasur shumë punë në operacion. Beza. A di në arsyet se Një ndërësis, se përsa nuk, që nësa nuk ka, s'ke... Që shka ndodhë arrestimi, a shë marrë diqka, a shë konfisku edhe, a ka pos shumë furtë akë të Oleksit? Furtë se ka pos, po anë në gjerë, po të Oleksit, ka pos, dhe qka tjetër sa më vrasin, ka pos në sa më dhe. So ka zxatë krejt? Ka zxatë rrasë gjysore. A ju është liju me komuniku me a gjindat të fejkua juve, familjarë në dikuj tjetër? Jo, se kam bërë në telefon me zxatë me ketë. A dene është arrestu apo veç komu interesu? A i parlamentin arrestu, publikuhu me lavin edhe me medial tina, hala është i mojtë dhe po hiti që ka në të mërështat. Që që ku më ndoni ju këto arrestimit e Oleksit? Të e në arrestimit pa leshme, këtë gjukatë është e pa drejtë, po dinë këtë, e kukim e dhe më. Ka të këmë që ka në. Shko me mërë njëzit, që ka vëmë këtë një vëtë parlament vetin, që ka Kjo është e pasjeshme. A ka qenë së fundin vizit në Hogë, Haxhia? Ju, telefon ju ka konfisku. O, ma herë, ta? Në intervjis ka qenë. Qështë ka thiru, ju ka përgjesh. Thesa, s'kem. Dhe si s'nuk i ikë, s'kem se me ikë, se jenë që t'i vendë, asë nuk më shumë në këtë vendonin. Kur ishtë konfisku telefonin? Telefonin vjerë, s'ka më të. A më sëni në pafajsin e tije dhe... Po, presesh, në mesesh pafajsin. Qështë këshin në qëto arrestimet e fundit që po pa? Të arrestimet pa drejta, këtë pupët e ka fut gjëm, dhe jesë mas 10 vjetë, nuk i ben me, nuk e din që atë fëndu dhe, ja fusin gjëm, për mas 10 vjetë dhe në atë e ka bo pa drejt, pasi e njëzit jenë familë që ndëvujt, të sen e